Një gjykatë amerikane ka penguar përkohësisht deportimin e personave me viza, apo refugjatëve të bllokuar nëpër aeroporte, pas urdhrit ekzekutiv të presidentit Donald Trump. Maniati pezulloi për 3 muaj lëshimin e vizave për të gjithë shtetasit, që vijnë nga 7 vende të lindjes së mesme me shumicë muslimane. Por një ditë më pas, është pikërisht një gjykatë në New York e cila pezullon urdhrin ekzekutiv të kreut të shtëpisë së bardhë. Vendimi i juristes Annie Donnelly, i cili është bazuar në ankesën që bëri Unioni Amerikan për të drejtat civile, anulon një pjesë të urdhrit të Trump. Në bazë të urdhrit të ri, të gjithë refugjatët dhe personat e tjerë të bllokuar në aeroportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk do të kthehen në vendet e tyre. Por gjykata, gjithsesi, nuk ka përcaktuar nëse të njëjtët persona të ndaluar do të lejohen të hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por as nuk ka lëshuar një vendim për kushtetueshmërinë e urdhrit ekzekutiv të presidentit. Urdhri i tij ndaloi tërësisht programin amerikan për refugjatët, ndërsa vendosi gjithashtu një ndalim 90 ditor të hyrjes së shtetasve nga Irani, Iraku, Libia, Somalia, Sudani, Siria dhe Jemeni. Pas vendimit të Donald Trump, më shumë se 100 deri në 200 persona mbetën të bllokuar në aeroportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shkaktuar protesta të shumta në terminale. Por edhe nga vendet e prekura nga urdhri i Trump ka ardhur përgjigje. Irani ka vendosur të ndalojë në vend hyrjen e qytetarëve amerikan, por dhe Iraku pritet të marrë të njëjtën mas. Por disa shtete si Britania, Kanadaja, Zvicra apo Skocia kanë ofruar mbështetjen e tyre për emigrantët e refuzuar. Pavarësisht se Theresa May vizitoi SBA-n kjo e fundit, nuk është as par dakord me vendimin e Trump, pasi ekziston frika se vendimi i manjatit mund të prekë edhe shtetasit britanik që kanë dy nështetësi. Të gjithë ata që arratisen nga vendet e luftës, dijeni se kanadezat do t'ju mirëpresin. Nuk ka rëndësi se cili është besimi juaj. Diversiteti është forca jon. Mirë se vini në Kanada. Ishte ky mesazhi që dërgoi në Twitter kryeministri kanadez Justin Trudeau. Në mbështetjet e emigrantëve u shprehen edhe shumë personalitete të tjera, si ish rivalja e Trump, Hillary Clinton, themeluesi Facebook Zuckerberg, shefi ekzekutiv i Apple Tim Cook. Ndërkohë, Qendra Ligjore Kombëtare për Emigracionin ka deklaruar se do të padisë edhe presidentin Trump dhe sekretarin e departamentit për sigurinë e brendshme për këto veprime. Sipas manjatit, masat e reja synojnë të mbajnë larg Amerikës terroristët islamik. Out of the United States of America.